Karitasis Visran ka mbajtur sot një aktivitet simbolik në qytetin e Ferizajt në bashkëpunim me drejtorinë e arsimit. Dita 21 shtatorit është dita ndërkombëtare e emetimit zero, dita kur bëhet thirrje që të mos ndotet ambienti me përdorim të veturave. Bart Zërza, menaxher i projektit, ka treguar për rëndësinë e shënimit të kësaj dite, si dhe qëllimin e aktivitetit i cili u zhvilluan në kuadër të projektit Jani. Sot jemi mbledhur këtu që të kremtojmë një ditë mjedisore botërore e cila në këtë ditë quhet dita e emetimeve zero. Kjo ditë festohet në pak një historik për këtë ditë, festohet në tërë botën që nga viti 2008, po pra që 15 vite, kremtimi i parë i kësaj ditë e ditës emetimeve zero ka filluar në shtetin e Kanadas dhe tani e më nga jo ditë, kjo ditë është si një lëvizje mbarkombëtare për mbrojtjen e mjedisit. Pra, qëllimi parësor i kësaj dite, ditës së emetimeve zero, është që brenda 365 ditëve të vitit edhe planeti ynë ta ketë një ditë pushim. Pra, është një ditë vendisimi për rinin tonë, për popullatën tonë, që së paku një ditë të vendisuemi dhe të reduktuojmë emetimet tona të karburanteve fosile, pra naftës, gazit dhe qymyrit, që të jetë sa më i ulët dhe planeti ynë që ta ketë një ditë sa të pushon pra një ditë. Nga 5 shkollat në Ferizaj u përcaktuan ekogrupe që shpërndajnë informacione për këtë ditë dhe që bëjnë thirrje për të pushuar në përdorim të mjeteve motorike, të cilat po dëmtojnë dita ditës ajren. Gjashëm si në Ferizaj, ky aktivitet u zhvillua në shumë qytete të Kosovës.